Komisioni Hetimor Parlamentar për Inceneratorët dëgjoi sot dëshminë e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj mbi procedurat e ndjekura për ndërtimin me koncesion të inceneratorit të mbetjeve të kryeqytetit. Zoti Veliaj tha se në mars 2017 ju përgjigj në parim pozitivisht në emër të bashkisë një shkresë të Ministrisë Mjedisit për lejen e ndërtimit të inceneratorit, për të cilin mori një vendim për kostot edhe Këshilli Bashkiak i kryeqytetit. Bashkia kishte në përdorim për prona shtet dhe ju e dini fare mirë që përsa kohë që nuk është pronë bashkiake, nuk mund të pyetet Këshilli Bashkiak për një pronë që nuk e ka. Dhe ajo që ju gjithashtu gënjeni sistematikisht dhe nuk i qëndroni as fjalëve tuaja, është që thoni s'ka një vendim të Këshillit Bashkiak. Ja ku e keni vendimin e Këshillit Bashkiak. Por kryetaria e komisionit Jorida Tabaku tha se zoti Veliaj abuzoi duke cituar një vendim të Këshillit Bashkiak në shtator 2017 që nuk ishte të bënte me çështjen e hetimit dhe ka dalë 6 muaj pas miratimit në mars që ka dhënë kryetari i bashkisë. Lexo vendimin numër 106 të Këshillit Bashkiak që është vetëm miratimi vjetor i buxhetit të shtetit. Sepse na i cili i thot kryetarit të Bashkisë Tiranë që ti ke këtë buxhet vjetor ku lëndfilli i sharrës administrohet nga Bashkia Tiranë dhe nuk ka fonde për lëndfillin e sharrës. Ju lutem, i kujtoj të gjithë qytetarve, po njëkohësisht dhe të gjithë anëtarëve të komisionit që zoti Veliaj nën dëshmi këtu bëri një deklaratë të rem. Sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave Ëngjëlla Gaçi dëshmoi më pas duke theksuar se për inceneratorin e Elbasanit procedurat janë ndjekur me përpikmëri nga administrata që qarkullohen brenda për brenda dhjetra projekte dhe propozime. Këshilli i Ministrave i Republikës Shqipërisë nuk ka miratuar kur projektaktin për të cilin ju referuat mendimeve që Ministria propozuese ka qarkulluar si që janë procedurat normale. Dhe e konfirmoj edhe njerë, kjo akt nuk është propozuar kur për shqyrtim në Këshillin e Ministrave dhe natyrisht nuk është miratuar asnjëherë në Këshillin e Ministrave. Kryeministri Rama është po ashtu në listën e zyrtarëve të ftuar për të dëshmuar para komisionit. Ai ka deklaruar se partia që kryeson nuk është zyra avokatia askujt që dyshohet se ka shkelur ligjet dhe se kushdo zyrtar i akuzuar që mund të ketë abuzuar me fondet publike duhet përgjigjet personalisht para hetuesve dhe ka marrëdhënie personale me SPAK-un, prokurorinë e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Ish ministri i socialistit i Mjedisit Lefter Koka u arrestua për shpërdorim detyre dhe pastrim parash dhe rishfete deri në 3.7 milion euro gjatë procedurave për inceneratorin e Elbasanit. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.